O drenësh, kena vendos me boj këtu latën, mos me dole asë në stërvitje e asë në ljoj. A te bëndë mishë të të kënej se qysh? E kështë njëri familjara esh, a keshë thëmi? Oj, ju, abinak, njëri civil, qështë të si ti është? Bëkseri rrugve, që ka që ka dosh me hjera unë atë në mes, s'ki mo që ka me nënë ma shumë. So, që ka i ka punë me telefon? Që e jom live në TikTok. Live e kondë e listasha? Po dhe balër të gjiru, 25.000 ka shku live-in sa e kom të i reti këta. Ja, kastre, o marrë kjo lotë me shashti zjarin që qaj bënet. Që le kujse për të adresin? Bo. Qa ka më në ke? O, veç, kalzëma që shdu këtë qaj parë e vremqi, shkoj e qky si pullet. E sigur që sa student kë, a? Va, nuk e student se që dy vjeqe jam dhe tonë, nuk e student. Sfot baj kur gjë kjo me student heq. Ate si kobra. Qa ka bo kobra? Kërak, mësë më ka për fjole se menzi për ri.